Do të vjen flasim mbi arrestimin e Zotit Ilir Beqaj mbi skemën e pagesave fiktive, por gjithashtu edhe akuzat. Për këto kam në studio gazetaren e Euronews Sara Demushi. Sara, të përshëndes. Të përshëndes, Ilir. Do të pyesja paraprakisht, kush është arrestuar bashkë me Zotin Beqaj? Cilat janë masat e sigurisë? Gjithashtu dim se ka pasur një kontroll avion në zyrat e Saspak. Ditën e sotme, me urdhër të prokurorisë së posaçme, janë vënë në pranga ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, e po ashtu nën masën arrest në burg është edhe bashkëpunëtori i tij i ngushtë Ermal Kurtulaj, si dhe Alfred Nikollaj. Gjithashtu ka pasur edhe masa më të lehta sigurie ndaj 4 personave të tjerë, më konkretisht bëhet fjalë për masën e sigurisë arrest në shtëpi për Gazmend Haxhiaj, i cila në fakt është e vetmja masë sigurie e cila nuk është ekzekutuar deri në këtë momente, po ashtu në arrest shtëpi është edhe Elton Marini, ndërsa sa i përket detyrim paraqitje është vendosur ndaj Bledar Lekat dhe Bjona Ziaj. Këto janë edhe masat e sigurisë të cilat janë vendosur sa i përket edhe skemës me fondet e Bashkimit Evropian, konkretisht në periudhën që Ilir Beqaj mbante edhe pozicionin e drejtorit në Agjencinë Shtetërore të Programit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës, e njohur ndryshe edhe Saspak. Sa i përket këtyre hetimeve, në fakt janë hetime të cilat kanë nisur pa një kallëzim, por kanë qenë me indicje të vetë SPAK-ut dhe sa i përket këtyre kontrollet e para janë ushtruar në dhjetor të vitit të shkuar, ndërsa së fundmi ka pasur edhe kontrollet ku janë ushtruar në disa banesa, po ashtu edhe në ambientet e SASPAK, dhe ndërkohë nga ana tjetër vetëm pas 6 muajsh kanë ardhur edhe masat e sigurisë lidhur me këta personat e cilët kanë qenë të përfshirë në këtë aktivitet. Çfarë është sekuestruar, Sara? Dokumentacion, para? Sa i përket pikërisht lidhur me kontrollet që janë ushtruar në disa banesa dhe në njërën nga zyrat e shoqërisë tregtare ku janë sekuestruar dokumente, bllloqe me shënime, shuma parash prej afro 47.000 euro dhe 700.000 lek, aparate telefoni me interes për hetimin, të cilat më pas do të jenë edhe hetimet të cilat do të nxjerrin më shumë detaje dhe prova të tjera lidhur me aktivitetin e jashtëligjshëm. Po Sara, çfarë mund të themi për sa i përket kësaj skeme, ë? Për pagesat fiktive, si funksionon të ajo? Është zbardhur, le themi, plotësisht në momentin që flasim? Hetimet vijojnë ende për këtë çështje, por duke u nisur nga provat e grumbulluara deri në këtë momente, pasi kujtojmë se hetimet kanë nisur prej rreth disa muajsh dhe vetëm pas 6 muajsh është bërë i mundur edhe ekzekutimi i këtyre masave. Do doja të ndalesha si fillim tek pikërisht personi nën hetim Ilir Beqaj, i cili ka qenë në cilësinë e drejtorit përgjithshëm të SASPAK, ka vepruar e theksova edhe më herët me bashkëpunëtorin e tij të ngushtë Ermal Kurtulaj, në cili ka qenë i emëruar nga Zoti Beqaj si koordinator i zyrës së Facility Point për një projekt i cili bëhet fjalë në këtë drejtori, dhe për gjatë periudhës 2022-2023 dyshohet se kanë kryer procedura prokurimi fiktive në kundërshtim me rregullat prag të përcaktuara në rregullat e zbatimit të rregullores financiare, ku përmes të paktën në 8 shërbime të prokuruar në kuadër të eventit mbi organizimin e konferencës Festa e Ardhmja turizmit e qëndrueshme mjedisore në Shqipëri, si dhe konferenca energjetikës, të organizuara këto aktivitete gjatë periudhës gjatë vitit 2023, nuk janë nënshtruar një procedure prokurimi të rregullt, por fituesi ka qenë i dakordsuar më herët për të marrë, për të bërë të mundur edhe këto tendera. Janë zhvilluar me procedurë negocimi konkurues apo prokurim të thjeshtë, të cilat janë urdhëruar për të kryer nga personi nën hetim vet Zoti Ilir Beqaj. Sa i përket shërbimit të për organizimin e konferencës datë 3 dhe 5 prill 2023 e ardhmja turizmit të qëndrueshëm mjedisor në Shqipëri, Festa Asistencës Teknike e këtij projekti, ku bëhet fjalë në fakt që me vlerë 125.000 euro është i njëjti me ato të prokuruar nga Ministria e Turizmit dhe mjedisit në vlerë sipas çmimit të kontratës 38.509.550 lek për të njëjtin event të quajtur Festa. Dhe është kontaktuar në të dy rastet e njëjta shoqëri tregtare së bashku me ortakën administrator, personin në hetim Gazmend Haxhiaj, i cili ende nuk është ekzekutuar masa e sigurisë ndaj tij, e po ashtu edhe personi tjetër nën hetim Alfred Nikollaj. Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket personit nën hetim, i cili ka kryer edhe këto shërbime me shpenzime shumë herë më të ulta se ata që ishin deklaruar, duke i prokuruar më pas tek persona të tjerë juridik, bëhet fjalë edhe për personat e tjerë, të cilët janë pikërisht Ermal Elton Dies Marini dhe po ashtu Bjona Ziaj, për qëllim për të përfituar të
ardhura materiale. Shoqëritë tregtare të kontraktuara për organizim të eventeve kanë dhënë përfitime të parregullta në formën e blerjeve të shërbimeve tek një restorant që bëhet fjalë në që ndodhet pikërisht tek Alaja e Tiranës, për të kryer në formën e pagesave nëpërmjet personave fizik të tjerë me qëllim përfitimin fundor, të cilat të gjitha këto përfitime më pas do të shkonin në mënyrë të drejtë për drejtë tek zoti Beçaj e po ashtu edhe tek bashkëpunëtori i tij Ermal Kurtulaj. Ndërkohë, një tjetër rast ku është duke ndjekur, janë duke vijuar vetëm pak tek restoranti, është aksioneri gjithashtu me 15% edhe bashkëshortja e zotit Beçaj. Në fakt më herët është pyetur teksa është paraqitur disa herë, në fakt ardhja në prokurinë posaçme e zotit Beçaj tashmë nuk përbënte më lajm, sepse duke qenë duke nisur edhe nga hetimet sa i përket edhe koncesionit të sterilizimit, por i pyetur nga mediat më herët është shprehur nëse pikërisht këtë përqindje të aksioneve e kishte bashkëshortja tia e ka mohuar në mënyrë kategorike, ndërsa sa i përket njohjes me Ermal Kurtulaj, ai e ka pranuar se njihej dhe ka bashkëpunim të mëhershëm lidhur edhe me gjitha marrëdhënie që ka pasur me të. Qartë. Çfarë mund themi për akuzat, Sara? Sigurisht që do dal përpara gjykatës ku do i komunikohen zyrtarisht, por madomendje që ka një qendrim zyrtar nga ana e SPAK apo jo. Sa i përket akuzave në fakt ndaj personave të cilët janë arrestuar në kuadër të këtyre veprimeve hetimore, bëhet fjalë për disa vepra penale që rëndojnë ndaj këtyre personave. Më konkretisht bëhet fjalë për korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror, korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë publik, refuzimi për deklarim, mos deklarim fshehi ose deklarim i rremi pasurisë, interesave privat të personave të zgjedhur dhe nënpunësve publik ose i çdo personi tjetër që ka detyrim ligjor për deklarim, mashtrimi si dhe shkelja e barazisë së pjesëmarrjes në tendera apo ankande publike. Këto janë edhe masat e sigurisë, veprat penale ndaj personave të cilët akuzohen lidhur me këto skema fiktive të cilat janë organizuar. Po, e the pak më parë, kjo është një çështje e nisur kryesisht apo jo? Cilët janë prokurorët e kësaj çështje? Sa i përket kësaj çështje, janë pikërisht Elida Kaçkini dhe kreu i SPAK janë prokurorët të cilët kanë ndjekur këtë çështje dhe do vijojnë ta ndjekin në vijim. Ka qenë vetë prokuroria Elida Kaçkini e cila ka firmosur edhe urdhër arrestet, ndërsa gjyqtarja Rudina Palloj ka firmosur masat e sigurisë ndaj këtyre personave. Ditën e sotme arrestimi i Beçajit është bërë rreth orës 8:30, ai ka qenë në ambientet e banesës së tij dhe është menjëherë sapo është bërë arrestimi, është shoqëruar drejt drejtorisë vendore të policisë së Tiranës dhe rreth orës 11:00 është shoqëruar në bllokun e sigurisë ku pritet më pas të dalë edhe para trupës gjykuese për të njohur edhe me masën e sigurisë apo ashtu edhe me akuzat që rëndojnë ndaj tij. Sara, ke dieni, vion e timi do të ketë ende, le të themi, kontrole në zyra të tjera siç ishte ajo e ditës sotme në SASPAK? Mbetet për t'u parë në vijim, pasi edhe telefonat të cilat tashmë janë sekuestruar apo gjithashtu edhe bllokët me shënime padyshim do të nxjerrin të tjera detaje lidhur me këto hetime që janë prej disa muajsh duke u zhvilluar, ndoshta do të ketë edhe persona të tjerë të arrestuar apo rëndim të akuzave lidhur me këtë çështje, pasi do të jenë pikërisht pasi të bëhen të gjitha verifikimet e dokumentacionit apo të gjitha objekteve të sekuestruara, mbetet për të parë se si do të jetë edhe vendimi i SPAK më pas lidhur me këtë çështje. E kuptova. Sara, faleminderit shumë për gjitha informacionet.